Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi bashkë në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në pjesën e parë do t'i rikthehemi çështjes së kompensimit të orëve të humbura mësimore gjatë greves 3 javëshe që ishte muaj më parë, sepse Gjykata Themelore në Prishtinë ka vendosur në favor të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë për kompensimin e orëve. Dhe këtë padije ka humbur MASHT-i së bashku Sindikata Bashkëore e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, sepse nuk pajtohej me vendimin e MASHT-it për t'i kompensuar orët, por ka lajme të reja sepse së bashku nuk don që ta pranoj as këtë vendim gjykate. Si do të veprohet tash tutje, si do të jetë fundi kësaj çështje, do të flasim me kryetarin e së bashkut zotin Ramane Shoj. Mirë se erdhe. Mirë. E humbet po themi kështu një betejë gjyqësore, sepse themeloria vendosi në favor të MASHT-it, por ju keni vendosur që ta apeloni këtë. Pse? Po unë konsideroj se nuk është betejë humbur. T'ju them vërtetën, duke bazuar në gjitha argumentet që kemi ofruar gjykatës themelore në Prishtinë, kemi pritur një verdikt tjetër, nga se gjykata besoj që është dashur të bazohet në ligjet ekzistuese të Kosovës, në ligjin e grevave që nuk obligon mbajtjen e orëve të humbura në grevë, dhe në dokumentat që janë tash për tash të institucionit të Republikës Kosovës. Ajo që bie në sy dhe po them si duket ka pas edhe veprime, gjykata ka vepruar edhe bazë të emocioneve, sepse edhe në shkresën që ka kthy në dobi të MASHT-it thotë se për hir të interesit përgjithshëm humbja e orëve nxënësve të tjerë, dhe madje ajo që na ka rënë sy dhe na bëri të reagojmë dhe të shkojmë në gjykatën e apelit është se Gjykata Themelore në Prishtinë thirret në një udhëzim administrativ të vitit 2005, i cili udhëzim administrativ ishte punuar në atë kohë që ta mbështes ligjin për inspektorët e Kosovës, po flas gjithnjë për vitin 2005 kur institucionet e Kosovës nuk ishin pavarur apo unë miku ishte këtu zot shtëpie, dhe pastaj institucionet e Kosovës nxjerrën një ligj të ri për inspektorët e arsimit dhe për në përgjithësi edhe për arsimin në Kosovë, dhe me këtë konsiderojmë se udhëzimi administrativ që ishte punuar në atë kohë në kohën e unë mikut nuk ka vlerë valide sot. Domethënë Gjykata Themelore thirret në një udhëzim administrativ të skaduar dhe mendoj se nuk ka bërë mirë. Thoni ju që Gjykata Themelore ka rënë në këso lajthitjesh? Po, sepse ne kemi dokumentin dhe edhe opinioni e ka dokumentin, po mendoj vendimin, verdiktin e saj, dhe po e them ne edhe në reagimin e sotëm duke i njoftuar opinionin e kemi cekur se është një vendim numër 42 i vitit 2005, që kishte të bënte me ligjin e atëhershëm të unmikut për inspektorët e arsimit. Madje ky udhëzim ka edhe elemente skandaloze, sepse atje thotë se edhe në rast se mësimdhënësi mungon me arsye apo është i semur, është i obliguar të zaventësoj orët, gjë që në kohën e tanishme, kur në Kosovë megjithatë kemi institucione tonat, dhe të institucione dhe parlamenti kanë nxjerrë ligje që janë në përputhshmëri me ligjet dhe konventat ndërkombëtare dhe me ligjet që i përcakton BE-ja, domethënë do të ishte një udhëzim i cili është skandaloz, as më tepër ky udhëzim është mbajtur në cirtare dhe nuk është publikuar, dhe shi për këtë ne do të shkojmë në gjykatën e apelit duke menduar se gjykata e apelit do t'i merr për bazë. Gjykata Themelore thotë që vendimi i MASHT-it është i drejtë dhe i ligjshëm dhe se kompensimi i orëve të humbura me rastin e greves ka për qëllim zhvillimin masimor të nxënësve dhe aftësimin e tyre social dhe profesional në përputhje me parimet e përgjithshme të arsimit parauniversitar të përcaktuara me ligjin për arsimin parauniversitar. Por si vendimi i saj është bazuar, ne kemi dokumentin e tyre. Po si mund të bazohet në një udhëzim administrativ vitit 2005 kur thirret në ligjin të arsimit parauniversitar? Po ja, është dokumenti që është edhe publik për të gjithë dhe ne e kemi, dhe unë po them bazë këtij dokumenti ne jemi duke u këshilluar sot edhe me avokatët me të cilët bashkëpunojmë dhe me juristin tonë, dhe ne do ta bëjmë një ankesë në gjykatën e apelit, nga se po them si bazë e vendimit të Gjykatës Themelore konsiderojmë se është emocional dhe konsiderojmë se e thirret dhe përmendet shumë edhe udhëzimi administrativ 42 i vitit 2005 që ka mbështet realizimin e ligjit të atëhershëm të unmikut për inspektorët, ligj ky i cili është vlerësuar nga se ne e kemi nga institucionet e Republikës Kosovës ligjin e ri për inspektorët dhe ligjin e ri për arsimin parauniversitar. E thash edhe një herë, konsiderojmë se
këtu ka ndikime emocionale, madje mund të ketë, po them si individ dyshoj edhe ndikime politike, mund të ketë pas ndikime. Pse politike, pse? Sepse po bëhet çmas, po them që të zhvlerësohet greva si element i vetëm i sindikata, unë po them do t'ishte mirë që edhe BSPK-ja dhe sindikata tjera të reagojnë të na mbështesin, sepse në fundit veç është i kaluar çështja e mbajtjes ose mos mbajtjes orëve mësimore, nga se kaloi edhe pushimi pranveror, kaluan edhe të shtunat dhe tash maturantët janë në prag të përfundimit vitit shkollor. Është më mirë t'i lëmë ata, sepse kemi informacione se mësimdhënësit janë kujdesur me mënyrat e mundshme që të realizojnë sa më shumë nga temat që janë të parapara me kurrikulin dhe t'i përgatisin nxënësit edhe maturantët dhe tjerë. Unë mendoj se çështja e mbajtjes e mos mbajtjes orëve veç është e kaluar, nga se zbashku në agjendë tani ka shumë angazhime të tjera. Jemi duke bërë çmos që të ndihmojmë mashtit as sa mundemi në idenë që të gjinden mjetë dhe të gjendet një mbështetje ligjore që të pensionohen të semurët në arsim, një ide që e ka dhe mashti dhe e kemi përgëzuar dhe do ta mbështesim dhe do ta ndihmojmë. As më tepër jemi të lumtur se mashti ka bërë angazhime dhe ka kërkuar që në buxhetin e ardhshëm të shtetit të kemi mjete edhe për 3 pagat dhe të kemi edhe për pagat suplementare apo jubilare dhe ne do të punojmë bashkë me ta. Po shkon disi me kurzime, sepse pak javë më përpara ju si sindikate arsimit, sindikate bashkëore arsimit, kishit kërkuar nga deputetët e Kuvendit të Kosovës që të rrisin buxhetin edhe për nivelin 1.5 në mënyrë që të kompensoni orët dhe nëse do të ndodhte kjo ju nuk do ta merrshit fare parasysh çfarë do të ishte vendimi i gjykatës. E vërtetë është dhe atë fjalë ne do ta mbanim sepse jemi konsultuar me mësimdhënësit e Kosovës për të solidarizuar me të padrejtën, gjithsesi për ta përmirësuar të padrejtën që u bëri mashti dhe institucione tjera nivelit 1.5 pedagogëve dhe psikologëve. Mësimdhënësit e Kosovës konsult me ta u pajtuan që nëse ndodh në Parlamentin e Kosovës bëhet ky përmirësim dhe deputetët e Republikës Kosovës e kanë këtë mundësi, sepse vetëm detyrë e tyre, mundësia e tyre është ta amandamentojnë, ta ndryshojnë koeficientin. Ne për hir të solidaritetit me kolegët tanë do të pranonim që të shtohet, të vazhdohet të zgjatet viti shkollor. Kjo nuk ka ndodhur deri tani, edhe pse kemi informacione jo zyrtare se Komisioni Parlamentar për Arsim ka marrë iniciativë dhe është duke bërë përpjekje për të bërë këtë çështje dhe për ta dërguar në parlament. Urojmë që të ndodhë kështu dhe po them çdo detyrë që kryhet tani, sepse për zhvendësimin e orëve veç ka kaluar koha, çdo gjë që bëhet tani në fëmijët e arsimit do të hiqet një mundësi, një arsye për grevat e ardhshme. Ka komuna, zoti Asharaj, që veç e kanë kryer kompensimin e orëve. E kemi fushë Kosovën që thoya që e ka kryer gati krejt kompensimin e orëve. Mitrovica një pjesë, disa komuna të tjera një pjesë. Po nëse e marrin përqindjen del shumë keq, sepse unë po them edhe sigur mos ta kryenin zavendësimin e orëve 20 shkolla do të ishte për të biseduar, po them pjesa dërmuese e institucioneve të arsimit të Kosovës e kanë respektuar vendimin e vet, gjithsesi vendimin e Këshillit Drejtues, dhe unë po them uroj që në të ardhmen ne nuk e kemi bërë greven kundër nxënësve dhe jemi ndihkes pse ata kanë humbur, por uroj, unë e kam thënë edhe vazhdimisht në debate edhe në paraqitje para mediave të nderuara se më mirë është të dëmtohet pak ky vit shkollor në mënyrë që institucionet e shtetit tonë të mbushen mend, në mënyrë që kur jo vetëm zbashku, por edhe sindikata tjera të thonë se janë para një pozicioni të shtyrë për mur, se s'kanë zgjedhje tjera se po presin të shkojnë në grev, institucionet këto alarme t'i marrin me përgjithësi dhe të mos na dërgojnë më në greva. E përmendet pak më herët një udhëzim administrativ, por unë për shikuesit, për opinionin po e lexoj edhe një udhëzim tjetër ku thotë se në çka është mbështetur gjykimi. Thotë bazohet në udhëzimin administrativ për kalendarin e vitit shkollor, me cilin përcaktohen edhe ditët dhe javët e obliguara të mësimit, e në cilin mashti obligon personelin mësimor që të realizojë orët sipas planifikimit kur mësimdhënësi mungon me apo pa arsye. E qëllimi i kompensimit të orëve të humbura është realizimi i plan programit të paraparë për vitin shkollor. Ky është pikërisht i mbështetur në atë që e thash 42 për fraksion 2005, nga se në asnjë shtet demokratik në botë nuk ndodh, e asnjë nuk guxon të ndodh që mësimdhënësi që është i semur bie fjala, hajde ta marrim logjikisht, pse nuk mund të jetë i zbatuar, edhe nëse doan ta mbajnë me zor. Do të ketë zavendësim zoti Asha. Po e bëj pyetjen. Edhe nëse duhin ta mbajnë me zor këtë udhëzim që është i mikut, mësimdhënësi i semur është, po e zëm, ka të drejtë 20 ditë të jetë i semur. Po duhet ta zavendësoj dikush. Jo,
nuk është akt human, sepse ai nuk është semur me dëshirë. Është obligim. Po, hajde po e marrim... Së është çështje humane kjo, është obligative. Jo, nuk është... Në qoftë se unë, si drejtuesi i këtij emisioni, nuk jam mirë me shëndet dhe jam i sigurt, televizioni është i obliguar që të bëjë zëvendësim. Kështu ndodh në realitet edhe në Kosovë. Mësimdhënësi i semur zëvendësohet nga kolegu i tij, por nuk obligohet ky semuri si do t'i zëvendësoj, bie fjala një gjeograf që i ka 20 orë në javë, i bie se duhet të punoj 20 shtuna dhe i bie që nxënësit e 10 klasave duhet të vinë për t'i zëvendësuar atë orë. Nuk është humane sepse njeriu i smur. Është obligative, është logjikshme zotë Jasharaj. Obligative me udhëzimin administrativ 42/2005 se nuk është valid nga se bashkë me ligjin e UNMIK-ut ka shkuar dhe ky udhëzim administrativ në pakthim. Udhëzimet e reja nuk janë obligative të tilla sepse po them, çka do ta hidhte poshtë këtë udhëzim administrativ sipas jush atë? Me aprovimin e Parlamentit të Republikës Kosovës të ligjit të ri mbi inspektorët dhe ligjit të ri mbi kjo në fuqi është kështu. Jo, ato aktet përcjellëse të ri. Mirë, ma shpjegoni diçka. Në qoftë se një mësimdhënës i matematikës, i gjeografisë, i historisë, i cili do lënë qoftë, respekt për gjithë secilën, ka probleme shëndetësore dhe ai do të mungoj një muaj në shkollë për arsye shëndetësore. Të mos zëvendësohet asnjë ditë. Obligimi i punëdhënësit, gjithsesi i drejtorisë asimore është dhe ajo duhet bëj zgjidhje. Ajo ndodh, unë po flas çka ndodh tani në Shtetin Demokratik të Republikës Kosovës. DKA-ja më të marrte lajmit nga drejtoria e shkollës se Rahmani është i semur dhe ka pushim mjekësor të lejuar. Obligohet bëj zgjidhje. Ose shkolla brenda me kuadrin e vet, ose DKA-ja nga mësimdhënësit që janë të lajmëruar për punë e dërgon një mësimdhënës për t'i zëvendësuar orët. Por nuk obligohet ligjërisht as me një udhëzim administrativ personi i smuar që kur të shërohet, e nuk dihet kur shërohet. Po thot ashtu që kur shërohet ti kompenzoj orë. Po e si mund t'i kompenzoj i semur? Orët në Republikën e Kosovës zëvendësohen nga kolegët e shëndosh, po them kushtimisht, por i semuri kthehet më të shëruar, kthehet në vendin e punës dhe vazhdon procesin mësimor. Po, por është edhe një çështje tjetër, sepse plan programi mësimor duhet zbatohet. Plan programi mësimor, unë e di që është i autorizuar dhe ka të drejtën MASHT-i ta bëj plan programin mësimor, mirë po, të ndryshoj normat e punës nuk ka të drejtë, sepse kontrata kolektive që e kemi lidhë me MASHT-in thotë, çdo ndryshim të norma e punës, të angazhimet shtesë, përveç 5 ditëve të punës duhet të bëhet marrëveshje të dy palëve. Po them, zbashku nuk mund të lejoj që mësimdhënësit që kanë qenë në grellë, kanë qenë në vendet e tyre të punës, ata që udhtojnë kanë paguar biletat të udhëtimit, nuk ka kush si ti obligoj që të punojnë të shtunave. Nëse shteti një vendim gjykate mundet zotë Jasharaj. Jo, vendimi i gjykatës po them nuk është i drejtë sepse nuk është bazuar në dokumentat aktuale. Sipas jush kjo, sipas jush. Vetë fakti se përmendet dhe përdoret tani një udhëzim administrativ i një ligji që është ka kaluar, nuk është më valid, bashkë me udhëzimin administrativ dhe bashkë me ligjin edhe ky udhëzimi administrativ 42/2005 nuk është më i vlefshëm, sepse ligji i ri për inspektorë dhe ligji i ri për arsimin i ka udhëzimet aktuale të vlefshme, të cilat nuk janë përmend sepse po them nuk ka logjik se MASHT-i sot në shtetin tonë të lëshoj një vendim obligues që edhe të semurët të zëvendësojnë orë. Jo, nuk është ashtu, nuk po thotë që të semurët duhet të zëvendësojnë orë. Nuk e thanë asnjëherë. Thotë si munguan me leje, si pa leje, me apo pa arsye. Kështu thotë, duhet të kompensohen orë, të gjenden forma. Po mirë të kompensohen, po këtu nuk po thotë që i semuri ta kompensoj orën. Mund të jetë rrjedha logjike e bie që mund bën zgjidhje për ta kompensuar mësimin nga dikush tjetër. Udhëzimi ka menduar nëse ka të bëjë eventualisht me një ditë mungesë me arsye dhe mësimdhënësi duhet ta gjej, por edhe kjo nuk ndodh në realitetin Kosovë, nga se atë kolegë ose e zëvendësojnë kolegët ose dikush tjetër. Gjykimi sipas gjykatës themelore është marrë pas vërtetimit të gjitha fakteve relevante konform dispozitave ligjore në fuqi. Unë po them, gjykata apelit do ta thotë të vërtetën dhe ne do t'i sjellim 10 argumente. Unë po them, ne kemi dokumentin dhe baza e vendimit të gjykatës themelore që ishte pro MASHT-it është pak emocional, nga se e përmend atje jo duhet për hir të nxënësve, për hir të interesit përgjithshëm. Unë po them, baza e reagimit ton është se ligji për grevat e lejon greven, greva jonë ishte e lidhshme dhe ne ky ligj ekzistues që është i aprovuar nga Parlamenti i Kosovës nuk na obligon të mbajmë orë. Madje duke e parë këtë element
edhe disa të ashtu quajtura këshilla të prindve. Po edhe në debatin që u zhvillua... Pse të ashtu quajtura këshilla të prindve? Sepse... Ka këshilla të prindve, zoti Asharaj? Ka këshilla të prindve, mirë po këshillat e prindve ekzistojnë në Kosovë dhe ata e din kush është legjitim të flasë në emër të tyre dhe shpesh personi që na ka sulmuar vazhdimisht është kontestuar nga vetë komunas dhe unë po them, edhe këshilli i prindve, edhe të tjeret, ka pas kërkesat e tilla nga individ, po edhe në Parlamentin e Kosovës në debatin e keq kundër nesh, ka pas edhe idetë të tilla të deputetëve që mbase edhe arsimi të futet në ligjin e grevave të sektoret të cilët e kanë ndaluar me arsye greven, siç janë policia, ushtria dhe zjarr fikset. Kjo është arsyeshme nga se po të hynin në grevë këto sektore do të rrezikojë siguria e personave dhe Kosovës. Greva në arsim është e lejuar në krejt botën dhe këta do ta bënin edhe këtë kërkesë për të na mohuar të drejtën e grevës, mirë po e kanë ditë se do të përballen me reagime dhe unë po e them, është logjike, nëse shteti dhe ligji na lejon greven, le të dihet tani gjithmonë se ligji nuk na obligon për t'i zaventsuar. Uroj që të ardhmen mos ketë greva, se situata do të jetë nuk ju obligon askush për t'i zaventsuar orët. A mban mend çfarë keni thënë në këtë studio me datën 4 mars për vendimin e gjykatës? Po, por kemi thënë për vendimin e gjykatës, por ne kemi thënë se drejtësi, institucionet e drejtësisë, ne kemi të drejtë legjitime, sepse edhe në vendimin që e ka lëshuar gjykata, në verdiktin, thotë, palët e pakënaqura kanë të drejtë të ankohen për 15 ditë. Shohim se çfarë ke thënë me datën 4 mars këtu duke pritur vendimin e gjykatës dhe kthehemi diskutojmë prapë. Duket se kemi probleme me audion, kërkojnë nga regjia që edhe një herë ta jap këtë deklaratë të plotë që ta dëgjojmë. Shpresoj që tani ta kemi të plotë me audio. Presim pak momente. Po regjia. Mirë, derisa ta kemi gati, sepse kemi pak probleme me audion e kësaj deklarate. Kemi qenë në këtë studio, zoti Asharaj, me 4 mars, atëherë kur ju e quajtët pa drejtë dhe jashtë ligjor vendimin e Ministrisë së Arsimit dhe në atë kohë kishit thënë se çfarë do lloj vendimi që të marrë gjykata, qoftë edhe i disfavorshëm për ju, ju do ta pranoni atë? Po, edhe po e shuket, unë e mbaj mend dhe unë e pasëm prapë. Gjykata po, por edhe apeli është gjykatë. Dhe gjykata themelore, ne mbase do të pajtoheshim, mirë po gjykata themelore në Prishtinë, po them edhe një herë, vendimin e saj e ka sjell me emocione nga se flitet atje për të drejtat e nxënësve e tjerë, madje në një pjesë atje thotë se edhe këshilli i prindve ishte i pajtuar e tjerë. Gjykata ka janë fakte. Po, gjykata ka. Janë emocione ato zoti Asharaj. Edhe ne konsiderojmë se është edhe ndikuar politikisht, dhe unë po them, gjykata themelore nuk është dashur të bëjë një gjë të tillë, jo për orët e humbura të pahumbura, jo për zbashkun. Por do të bëhet një realitet i kohës dhe në të ardhmen, ky është qëllimi i institucioneve të shtetit, madje edhe i gjykata pse jo në këtë rast, që të zbehet forca e greves. Dhe unë po e bëj një pyetje thjeshtë. Edhe si sindikalist, çfarë greve do të kishim në të ardhmen, dhe çfarë vlere do të kishte greva në të ardhmen, dhe a do të konsideron të institucioni presion greven, kur paraprakisht do dihej se le të rrinë një muaj në grevë, sepse orët do të zaventsueshin. Unë po them, më mirë të veprohet kështu dhe të mbrohet e drejta e greves, jo vetëm nga zbashku, po dhe nga sindikata tjera, nga se unë po e shtrej një pyetje, cila nga sindikata tjera që bëri grevi zaventsoi ditët e humbura? Të gjitha këto që po i thoni ju këtu, ju i keni bërë në padin që i keni dërguar në themelore, zoti Asharaj. Gjykata nuk ka vepruar drejt dhe për këtë arsye ne do të kërkojmë mendimi juaj. Po, dhe kemi të drejtë në këtë mendim, se kemi argumente. Mirë, ta shohim, besoj tash e kemi gati materialin. Ta shohim se çfarë ka thënë në fillim të marsit. Ne po themi, le të vendos gjykata dhe unë po them, nëse gjykata vendos edhe kundër kësaj që po themi ne, mësimdhënësit e Kosovës do t'i rreken punës dhe do t'i mbajnë. Do t'jeni të obliguar të respektoni ligjin? Vendimin e gjykatës po. Qoftë edhe i pakëndshëm për ne. Është në rregull. Dhe unë prapë po them, ne po përgatisim lëndën për gjykatën e apelit.
Po atëherë nuk e kishit paralajmëruar që do ta kontestonit dhe që do ta çuanit të patën. Ne kemi vetëm gjykatë. Është e drejtë e palës së pakënaqur dhe ne jemi të pakënaqur me arsye që të vazhdojmë betejën dhe po them, jo për hir të orëve të humbura, sepse çështja e orëve të humburave është mbyll, edhe mashti nuk po bën shumë çështje, nuk po ngrit këtë çështje, nga se e ka bërë në komuna. Unë kam informacione se në disa komuna vetëm mësimdhënësit kanë bërë çmos për të realizuar temat spaku, temat kyçe dhe ky vit shkollor vetëm nëse do të thotë dikush e t'ia lë farin greves, sepse po përmbyllet ashtu siç po përmbyllet dhe po priten edhe testet e të tjera. Unë po them, nga sot e tutje, mashti dhe ne dhe të gjithë tjerë, duhet të ulemi e të japim hapësirë dialogut në mënyrë që në të ardhmen, as në sektorin e arsimit, as kund tjetër, mos ketë nevojë për greva, sepse dihet kur bëhet grevë, dikush është humbës. Fatkeqësisht ne, natyra e punës është e tillë, ne nuk bëjmë greva kundër nxënësve, por natyra e grevës sonë është që të pësojnë nxënësit. Për të mos pësuar nxënësit, obligimin më të madh të kujdeset për ta e kanë punëdhënësit, DKA-t dhe të tjerë. Unë po them, nga muaji i vitit kaluar, ne kishim thënë, mos një kështu hajde të ulemi dhe nuk bën asgjë. Unë po dua vetëm argumente nga ju, sepse disa herë përsëritet që ky vendim i gjykatës themelore është politik. Pse është politik, zoti Jashoraj? Po vetë fakti se edhe institucionet po bëjnë çmos që të dëmtohet. Unë po flasim për vendimin e gjykatës. Gjykata do të ishte dashur të bazohet në ligjin e greva. Ligji i greva nuk e obligon një sindikat të mbajë orët e humbura, qoftë në arsim, qoftë sektore të tjera. A është ndaluar? Pse nuk e... A është ndaluar në ligjin për greva? Unë e bëj pyetjen e logjikshme. Po të donte, ligji i greva do të thoshte, greva po, por orët e humbura do të zëvendësohen. A shkruan ashtu në ligjin për greva? Jo. Si shkruan? Thot, nuk e përmend. Vetë fakti se nuk kur nuk e përmend, atë lën mundësi vendimesh të ndryshme. Jo, a di pse nuk lën? Sepse çfarë arsye kur nuk e ndalon mund ta lejoj zoti Jashoraj. Çfarë arsye do të kishte dikush të bëj grevë kur paraprakisht do ta dinte. A ndalon decidivisht zoti Jashoraj? Cilën? Ligjin për greva, zëvendësimin e orëve. Jo, nuk e ndalon sepse është e nënkuptueshme. Kur ka grevë s'ka mësim ose s'ka punë. Po kompenzimin nuk e nënkupton që duhet ndalohet edhe kompenzimi i orëve. Pse nuk e tha se do të ketë kompenzim, sepse ai ligji i greva nuk do të pranojë. Nuk e cilëson. Unë po shtoj çështjen shumë thjesht, publik. Cilla sindikat ose niveli ndërkombëtar shqyqoni, ligjet tona e kanë për detyrë, është Ministria për Integrimet Evropiane, ligjet tona paraprakisht e marrin notën edhe nga Bashkimi Evropian, a kalojnë ajo. Bashkimi Evropian, atje që është komisioni parlamentar e tjerë që i japin rëndësi dialogut, a do të jepni notë pozitive një ligji ku thot në mënyrë të prerë, orët e humbura në grevë zëvendësohen. Atëherë çfarë efekti ka greva? Pse të bëhet grevë kur do të zëvendësojmë? Po ju kuptoj, po ju po thirrni në një ligj i cili nuk e saktëson në mënyrë decisive se lejohet apo nuk lejohet kompensimi i orëve. Ligji e saktëson dhe ju lejon që të ketë greva, por nuk thotë që nuk lejohet zëvendësimi i orëve. Duhet përmbushur kushtet për të hyrë në grevë. Ne kemi përmbushur dhe greva jonë është shpallur e lehtëshme. Vetë ligji i greva, kur e pranon grevën, e nënkupton se nuk ka zëvendësim të orëve. Po them, po të kishte një ligj. Po gjykata nuk po vlerëson kështu zoti Jashoraj. Po gjykata, unë po them për këtë arsye, gjykata është dashur të thirret në ligjet ekzistuese të Republikës Kosovës e jo në një udhëzim 42 të vitit 2005, i cili po them është i skaduar nga se ka qenë si mbështetje e ligjit të UNMIK. A nuk është akuzë goxha e rëndë kjo që të thonë ju që gjykata themelore ka vepruar në bazë dikime politike? Po them, është mendimi im dhe unë kam të drejtë mendoj sepse po të ishte ndryshe gjykata do të thirrë një ligj e grevave. Kur të mendoni duhet të argumentoni mendimin e diçka, ta bazoni në diçka. Që dy bazime. Gjykata themelore është dashur të thirret në ligjin e grevave, ku nuk obligohemi të majmor dhe nuk është dashur të thirret në udhëzimin administrativ të UNMIK-ut. Këto janë supozimet tuaja. Jo, janë supozimet pas argument. Sepse ne e tham deri tash që diskutuam çështjen e ligjit për greva. Aty nuk ndalohet kompensimi i orëve në ligjin për greva. Po nuk ndalohet në mënyrë të prerë. Por vetë fakti se lejohet greva në sistemin arsimor nuk nënkupton me automatizëm, sepse po të kishim në ligj ju bëni grevë, por do t'i zëvendësoni orët, atëherë ai ligj nuk do të ishte i pranuar për sindikatën tonë e as për një sindikat në botë. Do të hidhej poshtë dhe do të kishte pikërisht protesta dhe greva për hir të një ligji të tillë. Ligji i grevave në Kosovë nuk është i spikur nga individët brenda, por është një ligj i cili bazohet edhe në konventat ndërkombëtare. Kërkon në botë në arsim nuk bëhet zëvendësimi i orëve me rastin e grevave. Por çka ndodh shtete tjera? Shtete tjera duke e ditur se ndodh kjo, nuk e dërgojnë lehtë arsimin në greva, po ulen e bisedojnë dhe ka zgjidhje. Unë po them, zbashku asnjëherë nuk ka kërkuar diçka që është e pamundur. Po e marrim një situatë tjetër.
e apeluat vendimin e themelores? Çfarë edhe nëse apeli thotë që ka të drejtë mashti? Ne do shohim a ka dhe një shkallë tjetër të drejtësisë në Kosovë, nëse jo, atëre tërë materialin do të dërgojmë në Bruxelles, kur selia e Unionit Sindikatave të Evropës do të kërkojmë mbështetjen e tyre dhe ata do të dërgojnë lëndën në një gjykatë që është ndërkombëtare, sepse po them, cenimi i Keni vendosur të mos i zëvendësoni orët? Jo, a di pse kemi vendosur të mos i zëvendësojmë orët? Sepse nuk e kemi obligim dhe po them, më mirë të mësojnë sfidoni një sistem të tërgjysor? Dhe, po them, veç tani ka skaduar edhe dialogu për orët, sepse shkoj pushimi pranveror, shkuan të shtunët, ne tash duhet të orientojmë angazhimet tona, edhe zbashku dhe mashtit tjerë, që ta përfundojmë vitin shkollor sa më mirë që mundemi, dhe verën mos të kalojmë në pushime anë kënd botës, por mashti, institucione dhe zbashku të ulen, pa pushim, të shohin çfarë janë obligimet tona për të ardhmen, ta bëjmë një udhëzim administrativ të shtetit tonë, që 300 punësorit smurë rënd, t'i largojmë nga procesi mësimor, t'u asigurojmë një pension meritor 70% pagës, sepse ata nuk janë smuar me dëshirë, në mënyrë që viti jashtëm shkollor të filloj pak, të këto kuadro, të filloj me kuadro të reja, që të punojmë më shumë, që të kemi kushte më të mira në punë. Unë po them, edhe pse është trumpetuar se është shtuar buxheti për mashtin, gjithsesi për arsimin 12%, ky buxhet unë nuk po kam dyshime, por ky buxhet duhet të reflektojë në përmirësimin e kushteve të punës shkollat tona. Ka kaluar shekulli 21. Unë po them, ka kaluar koha e shpuzës dhe shkumsit, ne duhet i furnizojmë shkollat me mjete bashkëkohore. Ju po thoni që do t'i humbet efekti grevës në qoftë se kompensohen orët. Por çfarë në qoftë se ajo grevë ka arritur qëllimin e vet? Pse të mos kompensohen orët? Po shqoni, edhe në përgjigjen e gjykatës themelore në Prishtinë e thot, me qenë se janë arritur, do të thot, nëse e lexojmë nga mrapsht, nga ana e kundërt, do të thot, ne kemi drejt mos i zavendësojmë orët, sikur të mos kishim arritur ngritjen e koeficientëve. Nuk është çështja te kemi drejt, s'kemi drejt. Ligji nuk na obligon për t'i zavendësuar, pavarësisht arritjes tona, ne kemi mund të dalim nga kjo grevë dhe humbës, sepse ka shumë vende të botës ku greva bëhet dhe rezultatet janë shumë pakta ose hiç. Ne kemi pas raste të tilla kur kemi bërë greva dhe kemi dalë fitues minimale, 7 marka e të tjera. Ideja është se pse ju mendoni që do t'i humbej efekti grevës kur ju keni arritur qëllimin tuaj? Jo, po kemi arritur qëllimin sepse na gjatë gjithë grevës se kemi përmendur dhe institucionet kanë ditë se nuk do të bëjmë zavendësim të. Po mirë, po logjikisht i bie që greva ka arritur efektin e vet. Ka arritur efektin e vet, pasi që ishte unike dhe ishte i tërë sistemi arsimor i bllokuar, por unë po e bëj pyetjen tjetër. Çka nëse ne me një kërkesë sublime nesër provojmë të dialogojmë dhe institucionet paraprakisht e kanë në mendje dhe bindjen thonë lejnë grevën janë një mujdit dhe i të lodhen se këta do t'i zavendësojnë orët. Pse nuk po i zavendësojnë orët? Nga se të gjithë e dim, vetëm ata që dojnë me shit fraza në televizion, disa dietare tjerë, nuk është efekti njëjtë si ora e rregullt, si ora zavendësuar të shtunave të tjera. Ne çka po duam? Po duam ta mbrojmë sistemin arsimor. Jo, sepse është parë edhe gjatë kësaj tendencës së mashtit dhe disa drejtorive që dëshim mos do t'ja shoh, vetëm hap një argument. Çfarë do të ndryshonte një ligjërim të shtunën në shkollë me të premten? Po t'ishte bërë me marrëveshje dhe po t'ishte e përcaktuar me ligj, ne po të ishte një gjë e tillë, se orët do të zavendësoheshin, ne nuk do të hynim greva fare, sepse pse të hyjmë në grevë kur shteti e din se do të zavendësohemi. Unë pyeta diçka tjetër. Unë po sjell me argumente, po përgjigjem pyetjet tuaja. Argumentet tona, sepse ne i kemi njerëz tan, kryetarët e shoqatave sindikale në shkolla, edhe aty ku është thënë se u mbajt mësimi, u kënaqën duke mbajtur mësim, ka ndodhur defekte, janë mbajtur 2 orë, janë shënuar 6 orë. 30 nxënës kanë ardhur 12 nxënës, 5 nxënës. Asnjëherë nuk ka qenë kapaciteti i plotë. E qartë, kjo është e vërtetë. Dhe për këtë po them, zbashku nuk don ta mashtoj opinionin, ti mashtoj prindët. Valla po maj mësim, 5 nxënës në klasë. Jo, kjo ka ndodhur për shkak të hutisë dhe për shkak të një paqartësie të madhe, nëse do zavendësohen ose nuk do zavendësohen orët. Paqartësi nuk ka pas, vendimi i Këshillit Drejtues nuk është i imi. Komunave. Po. Vetëm secili prej nesh kemi fëmijë nëpër shkolla. Po. Këshillat e prindërve nëpër shkolla. Disa prej tyre kanë qenë që të mbahet mësimi, disa kanë qenë që të mos mbahet mësimi. Nuk është që gjitha shkollat kanë vendosur, sepse këtu duhet dëgjohet edhe zëri i Këshillit Prindërve zoti Jasharaj. Po vetë fakti që po thoni disa kanë vendosur ashtu, disa kështu, është temë për të debatuar. Prandaj po them ka pas çakordim. Edhe prindërit e kanë ditur se efekti i zavendësimit të orëve nuk është ai që duhet.
Dhe ne, po them, le të mbetet për herë të parë, kjo që po ndodh në Kosovë, që po i themi prerëzi, nuk ka zamëzim të orëve. Ky vit shkollor mund të ketë Po apo krijon precedane zoti Jashara nëse nuk respektojnë vendimet e gjykatave. Na po bëjmë tek jo, ne do ta zëvendësojmë, ne do të vazhdojmë betejën me gjykatat në Kosovë, unë e thash, ne kemi të drejtë, ne jemi edhe antartë edhe të Unionit të Sindikatave të Evropës, edhe të botës, ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta. Dhe ata janë shumë të shqetësuar nga presionet që janë bërë dhe nga dilemat aq të hapura e nga presionet për orët e mbajtura, sepse ata e dinë kur ka grevë 2 ditë, 3 ditë, për ata arsye në arsimin e botës grevat nuk zgjasin. Sepse shteti bën të mundur e të pamundur që me dialog të zgjidhë çështjet. Ti mësojmë institucionet e Kosovës. Mirë, ju po e akuzoni themelorën, gjykatën themelore që ka marrë vendim në ndikime ose presione politike. Edhe në emocione, edhe pa bazuar në argumente. Këto janë kritika dhe akuzat tuaja. Por të njëjtat që ju sot po i thoni për gjykatën themelore, u kanë thënë juve kur keni hyrë në grevë, sepse keni hyrë me motive politike, të mbështetur politikisht. Çfarë ju kanë thënë zoti Jashara? Edhe gjykata themelore mund të thotë është tërësisht e pavërtetë kjo çfarë po thoni ju që për ndikime politike. Le ta thotë, kjo është bindje ime personale, por unë nuk po them m'ia vën pikën unë këtu. Për këtë arsye po them, ankesa jonë do të shkojë në gjykatën e apelit. Që sa thonë edhe ata fjalën e vet. Dhe ne kemi drejtë të jemi të pakënaqur ose të kënaqur. Ne lëndë do ta bartim edhe në Evropë. Pse do ta bartim? Jo, mund ta dërgoni edhe në Supreme edhe në çështje tjera. Pse do ta bartim? Le t'i ndalet hovi ide se hajde po në të hynë grevë punë e madhe e hajde tash kanë me zamësu. Sepse po them, sistemi arsimor në momentet e para kur kishte presione bukur të mëdha ndaj të shtundave, besoni të premtat ktheheshin në ditë debati çfarë po bëhet në Prishtinë, çfarë po bëhet në stagë të tjerë. Kur hiqet kjo temë dhe kur institucionet e dinë se nëse në arsim ka grevë nuk do të ketë zamënsim të orëve, të jemi të sigurt se ata do të punojnë me përpikëri dhe do të jenë kryer të. Pra, ju po insistoni që të forconi pozicionin sindikal për këtë çështje. Të ruhet forca e greves, që është instrument ligjor i garantuar edhe me ligjin tonë edhe me konventat ndërkombëtare. Pa greven ne do të ishim të pamundur të realizojmë kërkesat tona. Pse duhet qenë se jeni sindikata me antarësinë më të madhe? Pse për 1 maj, kur Zbashku organizoi protest, ishit vetëm ju dhe shumë pak të tjerë në atë protest? Mirë bëre që ma bërë këtë pyetje dhe të thasëm një të vërtetë. Zbashku në mbledhjen e kryesisë ekzekutive të BSPK-s ku jemi antar, ishte e tha mendimin e vetë që e ka në vazhdimsi se është kundër protestave. Arsyeja jonë është logjike, greva është më radikale se sa protesta. Për disa mund të jetë edhe jo logjike, sepse ne hezitojmë që t'i sjellim në kryeqytetin e Kosovës në një situatë kur në Kosovë nuk dihet, dita prej ditës ndryshon, t'i sjellim 30.000 antarë tonë, nga se në këtë përzierje edhe të sindikatave tjera, sepse unë po them të vërtetën edhe në protesteve në majit dola, pse jam antar i kryesisë ekzekutive, të mos thonë që Zbashku, unë dola si individ më shumë, e mora fjalën dhe e thash se ky numër kaq i pak këtu nesër mund të mbushet sheshi, që nuk është dëshirë e Zbashkut, nga se po them protesta, edhe opinioni e ditë dhe mediat e ditë, shpesh protestat kanë nisur për një qëllim sublim, janë kthyer në një shka krejt tjetër, mund të ketë ndërhyrje nga anash të subjekte. Frikë se do të mund të manipuloheshin? Jo, por instrumentalizohet, kesh përdoreshit? Protestat masive, siç mund të ndodhe jona me 30.000 njerëz, nuk është lehtë e kontrolluar dhe nga anash mund të hyjnë individ apo grupe apo të deleguar nga subjektet politike, pse jo, për të ndryshuar kohën e protestës, për të thënë që ja edhe mësimdhënësit janë të dhunshëm etj etj, dhe na pamjet e tilla kemi pa mjaft në protestat tona. Kjo është arsyeja pse nuk keni dalë me 1 maj? Ne nuk duhet t'i nxjerrim asimtarët që të përballen me policinë tonë, që të vinë situata pa dashur ata konfliktuoze, por ne kemi konsideruar. Pse duhet ta paragjykoni rrjedhën e një proteste? Këtë e paragjykojmë duke i parë protestat që kanë ndodhur në Kosovë, të cilat shpesh janë kthyer në tym, në gaz lësjellës, në përplasje me policinë e Kosovës, dhe po them figura e mësuesit duhet të ruhet, sepse para mendoni mësuesat duke u përplasur me institucionet e Kosovës. Sindikata e arsimit dhe mësimdhënësit kanë bërë një punë të madhe në vitet 90 dhe pas kësaj që t'i keni institucionet e veta. Ne i besojmë institucioneve tona, duhem t'ju besojmë. Për ne kryeministri është Haradinaj dhe ne orës që askuraj na thirr mundohemi që të jemi sa më korrekt në përpjekje që me dialog. Po ju respektoni edhe njëri institucionet, po s'po zbatoni vendimet e këtyre institucioneve. Sepse institucionet e Kosovës nuk kanë reaguar me kohë kur i kemi lutur ne. Po ç'lidhje ka kjo kur ka vendim gjykata zoti Jashara? Gjykata ka sjellë një vendim të cilin edhe me ligj edhe ata vetë kanë thënë.
Keni të drejtë të apeloni, ta kontestojmë, do të apelojmë. Nëse edhe gjykata apelit thot njëjtën gjellë, nuk thirret në argumente, por në emocione dhe në një udhëzim të vitit 2005 se është jo valid, sepse ne po them kemi institucionin të Republikës Kosovës. Udhëzimi i UNMIK-ut nuk na obligon Gjeneve, sepse ky udhëzim ka shkuar bashkë me atë ligjin e tyre për arsimin. Kemi një ligj të arsimit pranostar të Republikës Kosovës, kemi udhëzimet tona. Duket goxha e çuditshme kjo që themelorja të bjerë në këto lajthitjesh dhe të marrë vendime në bazë të udhëzimeve administrative të cilat nuk janë në fuqi. Po është materiali dhe unë po them unë e kam shkëlqitur edhe për mediat sot që ja kam dërguar komunikatën, unë s'kam guxuar të imagjinoj diçka nga koka ime, e kam çek thjesht thot te kohës UNMIK-ut siç është udhëzimi administrativ numër 42/2005 për kompensimin e orëve të paralizuara nga mësimdhënësit i datës 28/9/2005, udhëzim ky që nuk ka bazë ligjore, sepse ky udhëzim është punuar në vitin 2005 për ta mbështetur dhe për ta mundësuar realizimin e ligjit për arsimin të kohës së UNMIK-ut. Me shkurjen e këtij ligjit edhe udhëzimet, sepse unë nuk jam jurist, por nga përvoja ime sindikale, një ligj kur bie dhe zëvendësohet me një ligj të ri, edhe aktet normative që e kanë mbështetur atë ligj janë jo valide. Po të kishte thënë gjykatisi apo gjykatësia për ndonjë udhëzim të tashëm i cili nuk ekziston si i tillë, sepse unë po them nuk ka logjikë se të obligohet mësimdhënësi taksativisht i semur apo i shëndosh që ka marrë leje të zëvendësoj orët, sepse nuk është çështja të një mësues, po duhet të hapet e tërë shkolla, të thirrën 10 klasë nëse është gjeograf apo biolog për të mbajtur të shtunave. Orët e humbura nuk humbin tani, sepse unë po them mësimdhënësi që ka një aktivitet, unë e kam nga praktika se kom punuar edhe vetë, kolegu i tij e zaventson me lejen e drejtorit, por nëse kjo mungesë nga shkolla është afatgjate, DKA-ja është obliguar dhe e bën këtë obligim, e dërgon mësimdhënësit tjerë, apo brenda shkollës kryhet kjo çështje. Ju po thoni që do t'i humbte efekti greves. Keni një kundërshtim në këtë që po thoni? Do t'i humbte efekti greves në qoftë se zaventson orët. Por në qoftë se kuvendi do t'ja plotësonte juve kërkesën që për të arritur koeficientin për nivelet 1.5 ju do t'i zaventësoni orët. Atëherë ku po mbetet efekti greves? Motivi është tjetër. Po flasim për efektin. Jo për efektin, sepse shteti do ta dinte se era tjetër. Po ju po thoni që nuk i zaventësoni orët sepse humb efekti greves. Humb efekti greves. Mirë po, me bashkëbisedën me mësimdhënësit, ata janë solidarizuar që edhe pse nuk është e drejtë, do ta mbajnë një orë, një javë shtesë, jo pse i obligon ligji, jo pse është në rregull, por për të solidarizuar me mësimdhënësit e klasëve të para 5, psikologët, pedagogët dhe sekretarët. Domethënë, kjo është një çështje tjetër. Ata do ta bënin këtë çështje në shej solidariteti. Efekti i greves, zoti Asharaj. Jo, nuk do të ishte, sepse ne e kemi thënë publikisht, ne do ta zaventësojmë një javë për të solidarizuar me mësimdhënësit. Është diçka tjetër, sepse edhe po të ndodhin në Kosovë, pritë zot, vërshime e tjera, askush nuk bën pyetje për orën, sepse ka ndodhur një herë dhe urojmë që të mos ndodhë hera tjera. Por, nëse ne vazhdimisht për hir të mësuesve, për hir të situatës e tjera, vazhdojmë të zaventësojmë orë, efekti i greves do të bie. Rasti tjetër është ky kur kemi pranuar si solidaritet për të ndihmuar procesin, që mësimdhënësit 1.5 të ngritet koeficienti, do ta bënim kësaj radhe, sepse vitin e ardhshëm nuk do të ketë një situatë të tillë. Unë po them, le të mësohen institucionet që tash tutje, kur zbashku thot ka grevë, le të ulen me zbashkun dhe prapë po them, opinioni e di, kur nuk kemi bërë kërkesa që janë të pa realizueshme. Ju kujtohet, 5 vite kemi bërë rrugtim për ligjin e viteve të 90-ta. Një pjesë e madhe atyre mësimdhënësve as nuk janë gjallë dhe nuk do ta gëzojnë këtë. A është dashur të bëhet rrugtimi 5 vjet? Kur ja u realizua. A është dashur nga maji të përplasemi, të fyhemi, të shohemi, e të him në grevë për ligjin e pagave, kur edhe vetë kryeministri, MASHT-i edhe të tjerët e kanë pranuar se me atë ligj të keq, sistemi arsimor ishte mbetur tepër keq. E kam edhe një pyetje për fund sepse na mbaroi koha. Në fundjavën e kaluar, u mbajt edhe testi i diturisë nëpër shkollat e Kosovës dhe ka akuza të shumta dhe kritika të shumta për atë. Çfarë ndodhi? Sepse një koordinator nacional për arsim, mori vendim dhe mbajti test në për shkollat. Paktën a keni ditur se sindikat, se çfarë po ndodh? Unë gjithmonë jam korrekt me opinionin 2 ditë para se të mbaj testi. Koordinatori nacionali i caktuar nga kryeministri Haradinaj
zoti Hoti, bashkë me zëvendës ministrin e MASHT, zotin Guri, e kanë vizituar së bashkun dhe ata na kanë ofruar një pasqyrë të idesë së tyre se ky nuk është test, se është një garë, edhe tendenca gara diturisë, po. Gara diturisë, tendenca e tyre është që ti përfshin të gjithë nxënësit e Kosovës në një garë për të dhënë mundësi atyre që të tregojnë arritjet e dritashme. Ne kemi ditur se është goxha e vështirë, por mirë që ndodhi kjo garë në arsim. Pse po them këtë? Me gjithë defektet që ka, le ta kuptojnë institucionet se nuk është bashkë lehtë punohet në shkolla. Ata për një test paten as probleme. Çfarë bëjmë ne mësimdhënësit kur çdo kapitull mësimor duhet ta bëjmë nga një test dhe fatkeqësisht mungesë të kushteve të punës mësimdhënësi detyrohet të dalë në rrugë, në shkollë ti shumëzoj testet. Domethënë, çfarë ishte testi? Unë mendoj se koordinatori do t'i përgjigjet qeverisë, sepse qeveria, gjithsesi kryeministri Haradinaj, unë mendoj se MASHT-i duhet ta ngrisë zërin më shumë, zbashku atë që e ka thënë, ne kemi thënë urojmë që edhe në të ardhmen të ketë aktivitete, sepse nuk mjaftojnë vetëm orët e obliguara. A ishte një lloj organizimi paralel ky? Këtë nuk mund ta them unë, sepse edhe MASHT-i është pjesë e qeverisë. Unë mendoj se ministri Bytyqi duhet ta ngrisë këtë çështje në qeveri, bashkë me koordinatorin i cili po ashtu është i deleguar i qeverisë, të debatojnë bashkë a është në rregull, a ka dublime. Nëse flasim për nga cilësia, nga ato që po dalin tash se çfarë kanë qenë pyetjet në atë garë, dhe përgjigjet në shumë raste kanë qenë çesharake, po asnjë lloj logjike, sepse pyetja ka pasur në shumë raste përgjigje të sakta, nxënësit janë përgjigjur saktë, ndërkohë nuk e kanë ditur se cila është përgjigjja saktë dhe cila është ajo që nuk është e saktë. Ka pasur një katraur dhe përpilimi i tyre nga ato që po dalin, nuk është konstatimi, nga ato që po dalin është që ka pas pasaksi të mëdha. Po, edhe unë po them, koordinatori e ka besoj obligim që të raportoj ta bëjë një raport për testin, ta bëjë një vlerësim. Çfarë ju kanë thënë mësimdhënësit juve për këtë? Mësimdhënësit më shumë ka pas ankesa edhe për pyetjet e formuluara jo sakt, ka pas edhe ankesa se testi ka mri në disa shkolla tepër vonë, në disa shkolla nuk ka mri fare. Po them ne kemi apeluar mësimdhënësit që të jenë në shkolla pasi që është një aktivitet për nxënësit në mënyrë që të mos thonë se ne vazhdimisht po bllokojmë këto gjëra, por nuk kemi pas. Ideja është se si mund ta dinë se sa dinë nxënësit fëmijët tanë kur testi ka defekte serioze. Po, është çështje e MASHT-it dhe ekspertët arsimit ta analizojnë cili ishte teksti, dhe unë po them është përgjegjësi e koordinatorit Hoti që të bëjë një raport real, bashkë me DKA-t, sepse nga mediat kemi parë dhe nga takimet me koordinatorin Hoti, ai na ka thënë se vazhdimisht është takuar me kryetar komunash, me DKA-t dhe si duket ata ja kanë bërë të lehtë këtë punën, por kur e ka provuar vetë se sa e ka parë se as të punohet në arsim, as të bëhet një test në nivel vendi me të gjithë nxënësit 370.000, nuk është e lehtë, po them, uroj se nga këto psime institucionet të mësojnë, t'ja dinë vlerën mësuesit dhe shkollës dhe të shohin se nuk është e lehtë punohet në shkollë. Mirë, e kam ftuar dorën zemër, ka 2 ditë që e kam ftuar zotin Hoti që të jetë mysafir, por ka thënë që do të vi pas të ejtës për shkak se është duke përgatitur atë çfarë ka ndodhur me garën e diturisë për qenë korrekt, kështu është quajtur. Ajo çfarë ka ndodhur, zoti Jasharaj tha pak më herët se duhet të vi fundi Shkumsit dhe Shpuzës në shkolla. Por është një komunë në Kosovë që i ka dhënë fund edhe Shkumsit edhe Shpuzës. Është komuna Vitis që e ka digitalizuar komplet sistemin arsimor. Do shkoj atje dhe do t'i përgëzoj të gjithë, edhe kjo është një lajm i mrekullueshëm. Uroj që këtë shembull ta ndjekin edhe komunë, pasi që ka mund një komunë ta bëj këtë, pse nuk munden komuna tjera. E atëherë besoj që do të kishim rezultate më të mëdha edhe do të kishim arsye që të kërkojmë përgjegjësi shumë më të madhe nga mësimdhënësit e Kosovës. Arsyeja pse e përmenda këtë, sepse kjo është tema që do të trajtohet në pjesën e dytë të IMAZH-it. Do të jetë me ju kolegja ime Alinda Seda, do të ketë kronika të kolegut Ahmet Maholli për atë se si është digitalizuar sistemi arsimor në komunën e Vitis dhe sa mund të shtrihet kjo edhe në komunat e tjera. Do të ketë marketing e promo, pas pak me ju do të jetë kolegja ime Alinda Seda. Faleminderit zoti Jasharaj. Faleminderit juve. Mirupafshim.